Negociatat e kancelarive europiane dhe politika jashtme Shqipëris nuk arritën dot të bindin Greqin që kryeministri Mitsotakis të mos pengonte hapjen e grup kapitujve të parë, duke kushtezuar me dhënjën e lejes për të betuar kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës Alfred Beleri, i cili aktualisht ndodhet prapa hekurave. Për sa i përket hapjes së grupit të parë, mendoj se Shqipëria ishte përgatitur që do kishte një jo, përtej se pritej që Greqia do ta hapte në moment të fundit për shkak të trysnisë që po merrte nga Gjermania dhe nga shumë vende të tjera, po isha paralajmëruar që Greqia do ta bllokonte. Për sa kohë në Shqipëri ka një proces për çështjen Beleri. Jo, çfarë ka ndaluar Greqia për Shqipërinë, që ta din edhe qytetarët, sepse nuk shpjegohet kjo pjesë, është që Shqipërisë do t'i bëhen të qarta kushtet e tjera që do duhet të plotësoj. Pra nuk është se Shqipëria krit papritur nesër me këto ligjet e përkthyera që tha Zoti Rama me inteligjencën artificiale do të ndarsohet në BE. Jo, do të duhet të plotësoj kushtet, dhe kushtet fillojnë nga zbatimi i ligjit. As në bisedimet fizike në Bruxelles, në samitin BE Ballkani Perëndimor, kryeministri shqiptar nuk arriti të binde homologun grek, i cili arriti të hiqte çështjen shqiptare nga tryeza e liderëve europianë në takimin e 14-15 dhjetorit. Krijojnë pengesa të paarsyeshme. Kjo është një çështje mesnesh që ne duhet ta drejtojmë mesnesh. Rasti i Zotit Beleri nuk është një çështje dypalçe mes Greqisë dhe Shqipërisë. Ne kemi të bëjmë me cënimin e standardit zgjedhor. Nuk është Zoti Beleri më i rëndësishmi në gjithë Shqipërinë, pra nuk përbën një rast ndryshe nga të gjitha shkeljet që ne kemi parë në gjithë Shqipërinë. Prandaj pretendimi i Greqisë mund të ketë zënë vend, sepse rasti i Zotit Beleri është një rast që është evidentuar në raport në OSBO Odirit për të gjithë Shqipërinë, për shkeljet e rënda zgjedhore. Në rast në Zot Belerit pa tjetër që merë ndjeshmëri më të madhe, sepse a i përket është antar i një minoriteti, dhe për minoritetet Bashkimi Evropian ka ndjeshmëri më të madhe. Një çështje minore e vogël Belerin e na bllokon, dhe unë mendoj që në finale Shqipëria këtu ka dështuar. Deri në zgjidhjen për drejtimin e Bashkisë së Himarës, integrimi i Shqipërisë pritet të mbahet pezull, ndërkohë që qeveria shqiptare deklaroi se do të punojë që të jetë gati për Bashkimin Evropian, kur sipas saj të jetë gati Unioni për Tiranën. Për sa i përket a Shqipëria gati apo jo. Mesatarisht raporti tregon që Shqipëria është gati për të çelur këto grupet, por nuk është gati për të qenë antare BE-s për shkak të organizimit që kanë institucionet shqiptare. Inteligjenca nuk mund t'i aplikojë, janë njerëzit ato që do t'i marrin vendimet për sa i përket aplikimit të legjislacionit, dhe përfshirja e opozitës në këtë rast të ketë një frymë konstruktive është shumë e rëndësishme për sa i përket integrimit të BE-s, dhe mendoj se kjo do jetë një nga sfidat më të mëdha që neve kemi patur më përpara, po mendoj se do kemi akoma për sa i përket integrimit. Në momentin që merret vendimi politik për nisjen e negocimit kapitujve, ne duhet paraqesim tre dokumenta strategjik, që janë tre udhërrëfyes. I pari është për sundimin e ligjit, i dyti është për funksionimin demokratik të institucioneve, dhe i treti është për administratën publike. Këto dokumenta duhet të jenë një plan masash konkrete pune, çfarë do të bëhet për secilën nga këto. Duhet të vendosen edhe afatet kohore, si do të zbatohen, edhe fondet që do të akordohen për zbatimin e tyre, dhe këto qeveria shqiptare duhet i kishte gati. Çfarë pengon qeverinë shqiptare është se këto dokumenta duhen bërë bashkë me të gjithë aktorët. Duhen bërë bashkë me opozitën në parlament, duhen bërë bashkë me shoqërinë civile, duhen bërë bashkë me aktorë të tjerë të interesit. Kryeministri Edi Rama thosë se Shqipëria duhet të bëhet një vend europian në Ballkan, por a do t'ia dalë ekipi i mazhorancës qeverisëse të shënojë një etapë pozitive për integrimin me një fshinjë që na vendos veto dhe me një opozitë që kërcënon për përshkallëzim të aksionit opozitar në institucionet shqiptare? Kjo dilemë do të jetë pjesë e vitit të ri të 2024, në të cilin Shqipëria do të duhet të përballet me politikën e brendshme dhe asaj të jashtme për të sjellë rezultate nga rruga prej 20 vitesh në procesin e integrimit.